tri herë dështoi. E në të katërtën u miratua në lexim të parë, por projekt ligji për shëndet riprodhues e fertilizim të asistuar mjekësor ngeci në këtë pikë, pasi as pas 13 muajve nuk arriti të votohej në kuvend në lexim të dytë si pasojë mospërkrahjes së deputetëve. Megjithatë, ky shërbim mjekësor do të ofrohet në klinikën e ginekologjisë në ÇKUK nga 2 javët e para të dhjetorit, mbështetur në një dokument tjetër. Ne mund ta bëjmë edhe ta funksionalizojmë edhe me udhëzimin administrativ. I pari i shëndetësisë Arben Vitia e tha gjatë javës se projekt ligji do të ndihmonte në monitorimin e institucioneve në rast sa ato bëjnë shkelje. E kam hallin që në sektorin privat mund vazhdoj e njëjta si që ka vazhduar më heret dhe ne duke mos pas bazë ligjore, fatkeqësisht nuk mund të bëjmë sankcionime të cilat janë të domosdoshme dhe ky ligj natyrisht i kishte rregulluar të gjitha këto. Por, njëri nga deputetët më të zëshëm kundër projekt ligjit, thot se ky draft e konsideron gruan si sklave, kjo, derisa për udhëzimin, thot se zbatimi i tij është vonuar pa arsye. Ush dash bëhet qysh në fillim të këtij mandati, sepse udhëzimi administrativ ka ekzistuar prej vitit 2014, ligje, cilat cenojnë integritetin e fëmisë, cilat cenojnë edhe rrezikojnë familjen, cilat e fyen edhe përdorin grum si sklave në surrogaci, ato ligje kur nuk do të mbështeten prej neve. Për këtë çështje, televizioni ka dërguar pyetje në Ministri të Shëndetësisë si dhe në ŠSKUK, por të njëjtit nuk kanë kthyer përgjigje.